Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Të dha shu vlëzër dhe motra Doaja nuk është diqë e parëndësishme dhe diqë nuk reflektom pozitivisht në jetën e besimtari Kurani dhe suneti i janë për plot të cilat shpalosin detaje interesante të duas të cilat i japin fuqin ndryshuese në jetën dhe personalitetin tonë. Ne me lehen Allahu Gjellu Ala në këtë ligjerat do të shpalosim disa prej këtyre detajeve që i shohim si më të rëndësishmet. Në radhë të parë, doa jam shërben për të në kujtuar qëlimin parësor të ardhje sonë në këtë botë. Në ligjeratën e kaluar, kur falëm për vlerën e duasë, përmendëm se ajo është prej gjërave më të çmuara tek Allahu xhallahu ala. Lej Leysa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a. Tek Allahu kan, ka ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk ka ndonjë gjë që është më me vlerë se sa duaja. Dietarët musliman kanë thënë se para çdo interpretimi tjetër, kjo vlerë e duas duhet të shihet nga prizme i adhurimit. Pra, duaja është adhurim dhe se këtil ajo në kujton neve të qëllimin për cilin kemi ardhur ne në këtë bot. Allahu Gjellu Ala, kur përmen këtë qëllim thot wa me khalaktu lë në wal ins, illa lja abudun, unë i kam kryuar gjinët dhe njerëzit që të më adhurojnë. Pra, kur ne e adhërojmë Allah në gjellu ala, kur ne e bëjmë duan, ne në fakt uh, vetë vetë son i a këtë qëllim. Ne kemi ardhën në këtë botë për të njohur Allahun, për të adhuruar Allahun xhallahu ala, për të u nënshtruar atij. Pra duaja i shërben përkujtimit ton për këtë qëllim për të cilin edhe i jemi i jemi krijuar. Duaja ë, është prej atyre gjërave të cilat uh, paraqesin karakterin e vërtet të besimtarit. Ne në ligjëratën e kaluar përmendëm kalim të një prej ajeteve kuranore që fletë për duan. Wa kale rabbu kumë duun e stegjib lekum, zoti juaj ka thënë më lutni që t'ju përgjigjem, inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin ata që shfaqin me ndjemallsi karshi adhurimit tim që është interpretuar lutje në këtë rast do të hyjnë në xhehenam të poshtruar pra allah xhellahu ala kur flet për ata që refuzojnë duan por mend që si motiv është mendjemallësia pra ata që e lusin Allahun xhellahu ala me fjalë të tjera, ata që i bëjnë dua Allahut xhellahu ala nuk janë mendjem dhënë. Nga këto duaja shpalos para neve modestin si një prej e, e, elementeve më të theksuara në karakterin e besimtarit, por jo vetëm kaq. Dashur vëllezër dhe, dhe motra, modestia edhe pse nën në kupton për uljen, edhe pse nën në kupton në nështrimin, modestia në fakt është rrugë për lartësim. është mënyrë se si besimtarët e sinqertë ngritën të këllahu gjellë vëla. Muhammed Alehi Salatu ka thënë, men të wadha alilla, a rëfë ahullah, a që bëhët modest për Allahum, për ullet në nështrot, për hirtë Allahot, Allahu do të lartë së Pra, ne përdalim për e atyre që refuzojnë Allahun, që refuzojnë uh, adhurimin uh, dhe janë me ndjem dhejnë, ne bëhemi modest dhe në të njëjtë në kohë e arrim edhe, edhe uh, lartësimin. jam ka rëndësi të madhe, nga se në përmjetë saj, ne i largojmë fatkecit me cilat sprovohemi. Dhe konsideroj se tani që e tër bota është kapluan nga kjo pandemi, ne kemi nevoj më shumë se kur doher më parë që të lusim Allah në gjellë vala. Pegamber Alehi Sarat vë Saram ka thënë, La je ruddu lë qada e illa dua. Ajo që e largon qada në caktimin Allah, fatkecin, belan, sproven, është vetëm duajem. Pra duaja ka këtë fuqi dhe djetarët musiman kër e kanë shpjeguar me këtë razë dhe doja që t'i veçaj për e tyre dy djetarët të mdhen, Imam Gazalien dhe Shaukanin, kër e kanë shpjeguar këtë efekt të duas, kanë thënë kësisaj. Duaja e largën fatkecin, kaderin e Zotit, nga se edhe vetë duaja është kader. Allahu Ala e kalën si kader me cilin largohet një kader për ta kuptuar më drejt. Imam Gazalio thot, ashtu siç një farë të cilën ne e fusim në dhe, nuk mbin pa e ujitur, po kështu edhe duaja, po kështu edhe të këqjat nuk largohen pa dua. Pra, sikur që uji ka efekt gjallërues të një fare në tokë, po kështu edhe duaja ka efekt mbrojtës ose largues të një sprove, ose një fatkecije, ose një belaje. Ose imam nga zaliu e merë dhe një shambull tjetër, kur thotë se duaja i gja në gjanë parzmorës, mborojes, e cila e mbron ushtarin nga shigjetat. Pra, si kur që një ushtarë mbrojët nga shigjetat në përmjet të mborojes, po kështu edhe besimtari mbrojët nga sprovat në përmjet e, duas. Duaja ka edhe efekt shërues. E, në përmjet duas, përderi sa do në thot i largon fatkecit, duaja largon edhe edhe smundjen. E, Ibrahimi a.s. është përmendur në Kur'an që ka thënë fe i më rët, fa hua i Nëse unë sëmurem, atër Allah është a që më shëran. Pra duaja neve në ne e kujtonë, se edhe së mundja edhe shërimi janë në dorën e Allahu të gjellë Për këtë shkak, pejgamberi Alehi Salatu Osram doan e ka aplikuar edhe si një prej formave dhe mnyrave të shërimit. Êshtë përmend që pejgamberi Alehi Salatu Osram është lutur o Allah të je shëruasi, shëroje të të sëmur prej gjdo së mundje. Pra ne duke duke lutur Allahun xhallahu ala, arrim që ti largojm, ti largojm edhe sëmundjet. Duaja ka rëndësi nga se është një prej këtyre veprave të rralla të cilat kanë ndikim edhe në jetën e pastajme. keni dëgjuar që pejgamberi alayhi salatu wassalam uh, kur të dikush ka thënë që i mbyllën të gjitha dyert e fitimit të shpërblimit, përveç në tre raste. Një prej këtyre rasteve është a waladin salihin yad'u lahum. I vdekuri përfiton nga lutja që fëmia i tij moral mirë e bën për të. Pra, një i vdekur mund të përfitoj nga lutja nga se lutja, lutja e ka këtë efekt. Dashu Vlazar lutja është edhe armë. Është arma e atyre që nuk kanë armë. Është arma e njerëzve të dobet, Është arma e atyre që ju bëhet padrejtësi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "O atëku da'watil mazlum. Keni frik nga duaja e atij që i është bërë zullëm." Pse? Nga se ndërmjet saj dhe Allahu të gjellë nuk ka perde. Pra, nuk ka gjë që e pengon arritjen e lutje së një njeriu të dëmtuar të ka Allahu të barëke vë tala. Dhe duke qenë e këtil, Allahu të barëke vë tala i përgjigjet lutje së ti dhe hakmeret për robin të cilit i është bërë padritsim. Por të dashur lëzër dhe motra, duke qenë se duaja ka vlerën që ka, dhe rëndësin që ne tani e shpjeguam, ajo nuk bëhet do si do. Duaja ka regullat, ka etikën të cilat me lejnë Allahut do t'i shpjegojmë në ligjeratën që pasën. Dere atëherë, ju lënë mbrojtjen Allahut. Osra, aleikum wa rahmetullahi, wa barakatuh.